Ka 5 minuta, zoti Gogu. E nderuar zonja kryetare, faleminderit, të nderuar koleg, të nderuar qytetar. Ndërsa ne sot diskutojmë të drejtën tuaj të informimit dhe ndërsa sot diskutojmë mbrojtjen tuaj të dhënave personale, mira nga ju kanë filluar tashmë të hyjnë dhe të aksesojnë shërbimet që ofron platforma e shërbimeve publike i Albania. Në fund të kësaj dite, si që ishte edhe dje, 2.000 nga ju do të kenë marrë gati 50.000 shërbime. Ndaj dhe raporti i komisionerit sot është një nga raportet më të rëndësishme për sa i përket këtyre dy të drejtave tuaja themeltare, të drejtës për të informuar dhe të drejtës për të pasur të dhëna personale të mbrojtura. Qeveria duket se e ka ndarë mendjen. Dje kryeministri lajmëroi, njoftoi publikisht që më 30 prill, në fund të këtij muaji, mbyllen të gjitha sportelet. Me sa duket në garën dhe në presionin e revolucionit teknologjik, qeveria ka vendosur që të ndërtoj të gjitha shërbimet publike me në qëndër, në zëmër të shërbimet publike, qytetarin. Të gjithë juve që doni të merni shërbimet më lirë, më shpejt, më mirë. Dhe për aq kosa se cili nga ju hap telefonin dhe merë shërbime nga Google-i, merë shërbime nga Amazoni, merë shërbime nga Netflix-i, pa tjetër që ushtron të njëjtin presion për të marë shërbime nga administrata publike. Dhe të dhënat thonë se ndërsa bëni këtë gjë, ndërsa ju qoftë aksesoni telefonin tuaj për një shërbim publik apo për një shërbim privat, kuintilien që është një numër në mos gaboj me 30-0, të dhënash meren nga ju, nga secili nga ne, dhe grumbullohen, qoftë në kompani private, qoftë në servera shtetërore. Ndaj, nuk ka më mirë se sa institucionet shtetërore si garantues të mbrojtjes së të dhënave tuaja personale. Ndaj dhe raporti sot i komisionerit është nga raportet më të rëndësishme. Pra, ndërsa qeveria ka përmbushur detyrat e saj, duke ofruar shërbime të gjithshme për qytetarët, shërbime inovative për qytetarët, shërbime efektive për qytetarët, ne si kuvend kemi një detyrë, të ushtrojmë kontroll kushtetues mbi organin e komisionerit, i cili është një nga siguresat kryesore për të ruajtur të dhënat personale dhe për të ruajtur të drejtën e secilit nga ju për të marrë informacion. Dhe sot komisioneri solli një sër shqetësimesh. Madje disa nga ne u ngarkuan nga ky kuvend muaj më parë për një nga fenomenet më të shumtuara, një nga fenomenet më të rrezikshme që kanë ndodhur në demokracinë tonë digjitale, ajo e rrjedhjes së informacionit, për të cilën komisioneri në ushtrim të plot të detyrës së tij me përgjegjshmëri në zbatim të ligjit ka hetuar administrativisht, siç thot ai në raportin e tij, këto subjekte: Drejtorinë e Përgjithshme të Gjendjes Civile, Agjencinë Kombëtare të Shoqërisë Informacionit, Drejtorinë e Përgjithshme të Tatimeve, Partinë Socialiste të Shqipërisë, Partinë Bindja Demokratike dhe portalin lapsi.al. Ka lënë detyra, ka lënë rekomandime, ka gjetur shkeljet ligjit, por ka gjetur gjithashtu dhe nevojë për përmirësim. Të vetmit persona, të vetmit zyrtar, të vetmit shtetar, të cilët kanë braktisur detyrën dhe nuk e kanë ushtruar atë, ishin kolegët tanë, të cilët kërkuan hetimin dhe kërkuan kontrollin e këtij fenomeni. Me mira faqe janë në kuvendin e Shqipërisë dhe presin që të hetohen dhe presin të kontrollohet, pra ne të ushtrojmë kontrollin ton parlamentar, sepse është e vetmja mënyrë që neve të mbajmë demokracinë, si thash më përpara, demokracinë digjitale në funksionim. Për ta mbyllur, ndërsa qeveria i ofron shërbimet më të lira, më të shpejta, më të mira qytetarve,
kolegët tanë të opozitës duhet që të ndahen një herë mirë nga praktika ku braktisin detyrën, nga momenti ku kanë monitoruar qytetarët ndërsa protestonin dhe pasi u vran, pasi i vran, fshin edhe serverin. Pra, kjo praktik ka marrë fund një herë mirë, ndaj qytetar ju ftoj që të vazhdoni të ushtroni kontrollin tuaj mbi ne, në mënyrë që ne të ushtrojmë kontrollin ton mbi organet e ngritura për të zbatuar ligjin. Faleminderit.